Vizita e kreu të NATO-s Jens Stoltenberg në Beograd nuk është mirë pritur nga Moska. Pas zërave se Rusia po tenton një front të ri lufte, sekretari NATO-s nisi një tur në rajon, duke shkuar të gjitha vendet që janë të rrezikuara nga ndikimi rus. Por vizita më e bujshme është bërë në Beograd, aty ku 24 vite më parë NATO nisi një sulm bombardimi në Serbi. Stoltenberg dhe Vučić biseduan mbi mundësinë që ushtria serbe të bëhet pjesë e stërvitjeve të NATO-s dhe kjo ka bërë jehon në të gjitha mediat ruse. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se qeveria e vendit do të shqyrtojë mundësinë dhe do të marrë një vendim për këtë çështje, shkruan TASS. Unë si komandant supremi ushtris do t'i paraqes një kërkesë qeverisë së Serbisë që vendimi për rifillimin e stërvitjeve të përbashkëta me NATO-n, si dhe me partnerët tan të tjerë të cilët i kemi mbajtur më parë, të shqyrtohet së shpejti, tha Vučić. Shumë media ruse e kanë parë këtë lëvizje si një hapje dere ndaj NATO-s. Disa kanë pyetur madje edhe ekspertë, të cilët e shohin si një humbje të sovranitetit. Madje sipas tyre Beogradi mund të shkojë edhe drejt vendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë. Stërvitjet e përbashkëta ushtarake me Aleancën e Atlantikut të Veriut janë hapi i parë drejt humbjes së sovranitetit. Nga ana tjetër, çfarë mund bëjë Vučić në kushtet kur vendi i tij është nën presionin e perëndimit kolektiv, duke kërkuar të mbështesë sanksionet antiruse? Dhe ai foli me mjaft kujdes, tha një ekspert rus. Stoltenberg po ashtu tha në Beograd se autorët e sulmit në Banjsk duhet të dalin para drejtësisë. Ne e mirëpresim faktin që Serbia është e gatshme të bashkëpunojë, tha Stoltenberg në një konferencë të përbashkët për shtyp me Vučićin. Stoltenberg tha se tema e bisedës me Vučićin ishte edhe sulmi ndaj pjesëtarëve të KFOR-it gjatë protestës së komunitetit serb në Zveçan në fund të majit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s theksoi se mirëpret dhe mbështet formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë. Ky do të ishte çelësi i normalizimit të marrëdhënieve. U bëi thirrje Beogradit dhe Prishtinës që të angazhohen në dialog nën kujdesin e BE-s. Kjo është e vetmja rrugë drejt paqes dhe stabilitetit përhershëm, tha ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.